Mas nesh, mas nesh. Ne që s'ki, ne kishim një, ishte humë. Ku është letra, bra? Qa atje në tokë? A ka mundësi pak qetësi? Përshëndetje teleshikues të nderuar. Jemi këtu në Big Brother VIP Albania me mua Brikenën dhe Nikolin. Sot kemi kënaqësinë t'ju prezantoj me dyshekun më të mirë, me dyshekun me cilësinë më të mirë në treg, i cili është Dorilan. Unë personalisht ja kisha sugjeru të gjithë personave që kanë dhimbje kurrizore, dhimbje me shpatulla, me shpinën, me provu si au zgjidh për problemet. Dhe jo vetëm. Ky është një dyshek i cili në qoftë se ti shkon dhe e provon me partnerin tënd, e ka një farlloj magneti që nuk e di, diqysh ju ngjit edhe lulëzon dashuria, kështu që unë ja u kisha këshillu shumë me provu. Për reduktimin e stresit, gjithashtu për një gjumë më të ëmbël, ju mund zgjidhni gjithmonë Dorelan. Ai është gjithashtu i pajisur që në pjesën e shpatullave, aty ku ne të gjithë na duhet, është më i butë dhe në komplet pjesën tjetër të trupit ju kini atë fortësinë që ndoshta do ju duhet dhe në jetën e përditshme. Edhe një gjë tjetër që desha me ju thonë, që unë dhe Nikoli nuk e kemi pas ndonjë përqafim të ngrohtë deri sot, dhe do ja u dëshmojmë që kur shtrehemi aty, do ndodhi përqafimi që nuk ka ndodhur. Hajde. Zero pikë? Po, 10. Tre keni nga neve, nga grupi jonë. Ka që keni, tresh. Ah, 10. Okej. Jepi pik, ju grupi janë. 10 njësh i bie në pjesë 2. Okej. Po. Sa i keni ju e lajë? Jo, Sa? 5, 5 kanë, 5. 5, 5, Ju 3. Miri, mos bjerë dakord, mos bjerë prej. 10. Jo, jo, 10 Nuk e kalon. 15, Jena bollore. 18. 10. Jo, se kalon, Po se do kalon, miri. o njeri. Do miri, me majtë terën Veç pak hapur me 10 edhe përkeni. 10, apo? 28 apo? Jo, jo, është me ne 3, grupi jonë ka 3. Se tre, se po mendon se tre. Po, po se të 10, 0, Ti për 3, sa kishte 3.3. 18, 0, 0. 0. 0. 28, faleminderit shumë. Okej. Sa kalon o bursa? A se kalon?